Shikues të nderuar, mirëmbrëma, po takohemi sërish në edicion e radhës të emisionit Info Pandemia, i cili kushtohet situatës aktuale me COVID-19 në vendin tonë. Nën qytetar të vdekur nga COVID-19 në 24 orët e fundit, derisa janë shënuar edhe 162 raste pozitive. Në studio do të flasim me kryetarin e sindikatës së infermierëve, Fitim Havolli. Ekspertët japonez të shëndetit kanë thënë se vendi i tyre është në valën e dytë të infeksioneve me COVID-19. Për këto dhe informacionet e tjera, do t'ju njohim në minutat në vazhdim. Nënt persona kanë vdekur nga koronavirusi gjatë 24 orëve të fundit, njoftoi Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Numri i përgjithshëm i viktimave në Kosovë është shtuar në 425. Instituti njoftoi edhe për 162 raste të reja me koronavirus, të cilat janë identifikuar pas analizës së 470 mostrave të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 122 pacient, për derisa ka mbetur gjithsej 3.739 raste aktive në mbar teritorin e Kosovës. Edhe sonte si rëndom, tashmë grafikonin e kemi të gatshëm nga regjia ku janë shfaqur edhe rastet pozitive gjatë 24 orëve të fundit. Si pas rënditjes, Prishtina përsëri prin me 28 raste të reja, më pas Peja me 21 raste, Ferizaj 20, në Vushtri kemi 13 raste të reja me COVID-19, në Mitrovic 12 raste të reja gjatë 24 orëve të fundit, Fush Kosovë 10 raste, Prizren me 5 raste, Deçan, Gjakov dhe Lipjan e Obiliq janë nga 4 raste të reja, derisa Drena si Klina Skënderaj me nga 3 raste të reja, Kaçaniku, Podujeva me nga 2 raste të reja me COVID-19, Istogu, Malisheva, Raoveci dhe Suareka gjatë 24 orëshit të fundit kanë shënuar vetëm nga një rast pozitiv me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive është 11.828 raste nga 45.397 persona të dyshimt me virusin SARS-CoV-2, derisa 425 qytetarë kanë gjetur vdekjen nga virusi COVID-19, pra që nga marsi, kur në vendin ton është shënuar edhe rasti i parë pozitiv me COVID-19. Këto janë të dhënat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, të cilat janë bërë publike në orën 15. Tashmë jemi mësuar që çdo ditë në orën 15 të bëhen publike të dhënat e fundit me rastet pozitive, por edhe të pacientëve të shëruar nga COVID-19, e edhe ata të cilët nuk kanë mundur fatkeqësisht të mbijetojnë nga ky virus. Nëse e kemi linjen nga regjia, kërkoj të më bëjnë me dije. Okej, atëherë në rregull, nga regjia më bëjnë me dije se nuk e kemi në linjë të drejtë për drejtë, kemi gazetarën atje, tashmë besoj që për pak minuta do të lidhemi me Edira Seferin, e cila gjendet te klinika e pulmologjisë, ku do të provojmë të kemi një linjë të drejtë për drejtë me mjekun kujdestar të kësaj klinike, i cili është sonte doktor Shpëtim Thaçi, normalisht për të mësuar të rejat e fundit se si është gjendje e pacientve në këtë klinikë dhe cilat janë sfidat që mjekët, por edhe infermierët po përballen me pandemin COVID-19. Regjian, ju lutem më tregoni edhe njëherë nëse e kemi në linjë të drejtë për drejtë gazetarën, apo jo? Nga regjia më bëjnë me dije se jemi në përpjekje që të kemi në linjë të drejtë për drejtë gazetarën, e derisa Edlira dhe ekipit të jenë gati, ne do të kthehemi në studio, ku përveç mjekëve në vijën e parë të frontit për të shpëtuar jetë pacientëve me COVID-19 janë edhe infermierët, të cilët shpeshherë kemi parë në fotografi të lodhur nga puna e vazhdueshme. Për punën e infermierëve, do të flasim me kryetarin e sindikatës së infermierëve, mamive dhe profesionistëve të tjerë shëndetësor, zotin Fitim Havolli. Zoti Havolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në studion e RTK-s. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Atëherë, zoti Havolli, a mund të na tregosh si është të punosh në këtë kohë pandemie si infermierë? Infermieri, jo vetëm në kohë pandemisë, por në vazhdimësi, gjatë gjithë jetës ose profesionit,
Ai është përveç se ka profesionin e infermierit e ka dhe mision pacientin dhe ata të cilët kërkojnë shërbime sa i përket përgjësive që i kanë infermierit. Ato janë shumë, mirë po mund me thonë që infermierit gjithmonë është posidomos në këtë ko pandemije e kemi po të gjithë, jo vetëm në Kosovë, për në gjithë botën që infermierit ka të regu një përqendrim të madhë ndaj edhe përkushtim të madhë edhe profesional në raport me këtë smundje cila vërtet është dekipruse dhe pa një orë edhe për ne për edhe gjithë botën. Zotja Avolli, tashmë nga regjia më bëjnë me dije se kemi linjën e drejt për drejt nga pulmologjia, do të kthehemi përsëri në studio për të diskutuar për punën e infermierve. Mirë po, nëse më dëgjon Edlira, ta kaloj linjën me njëherë për arsye se doktori, si që thash në fillim të këti edicioni, cili është pulmologu, doktor Shpëtim Thaqi, normalisht që ka punë me pacient dhe ne nuk do t'i marim ko. Atër Edlira, nëse po më dëgjon, ta kaloj linjën për të mësuar të rejat e fundit nga klinika e pulmologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Po, përshëndetje edhe për ju, si që caktuar më parë jemi këtu pra klinikës së pulmologjisë, ku për të na folur apo për të na treguar për informatat më të sakta rreth gjendjes së pandemisë. Këtu e kemi doktorin kujdestar Shpëtim Thaqi. Doktor, fillimisht faleminderit për kohën. Sa pacientë janë të shtirë në këtë klinikë dhe si është gjendja tyre? Momentalisht në klinikën e pulmologjisë kemi të shtirë 77 pacientë nga 101 shtetësor sa është kapaciteti total i klinikës tonë. 69 pacientë janë me oksigenoterapi, përderisa kemi 8 pacientët cilët janë pa oksigen. Ne infeksohet që njërin ka pacientët është vendosur në ventilimin në invazivë në tashtë në quëtë një sipat, i që dhe është një gjendje më të rënduar shëndetësore. 28 pacientë janë pacientë COVID pozitiv, përderisa 12 pacientët janë atërë pozitiv, dhe 12 pacientët janë është realizuar testi rio taj PCR dhe jemi në pyti të rezultatene. Kërsa e përket gjendjes e pacientëve, më infeksohet që pacientët e cilët janë në oksigenoterapi, janë një gjendje momentalisht stabile, po ka një rrjedhje të mirë të smundjes, me përjashtim të pacientit i cili është vendosur në CPAP, i cili realisht ka një gjendje më të rënduar shëndetësore. Po me staf, si po qëndroni momentalisht? Tani, javët e kaluar, kemi qëndruar më kesh me staf, duke pas parasysh, kemi pasur 7000 specialistë në mullok të infektuar me virusin SARS-CoV-2, tani janë rikëthyrë në punë dhe nga sot e tutje përthua se jemi me kapacitetet të plota përsa e përket mjekëve specialistë të rëmullon, përsa e përket stafit të mesërën, po ashtu kemi rikëthimin e një numit të matë të infermierve të cërët më herët ka qenë të infekturë dhe në testin e dytë ka rezultuar negativ në testin e SARS-CoV-2. Po kurimet e kapacitetet infrastrukture, so ka kapacitetet klinika në qovë së rritët kërkesa e pacienteve të prekur me COVID për hospitalizem? Tanja e që duhet të eksuar është krasuar me javët e kaluara, në klinikën e pulmologjisë kemi një fluks më të vogët e pacienteve, nërsa kapacitetet total i klinikës tonë pra është 101 pacient. Pra klinika pulmologjisë ka mundësi për të shtyrë 101 pacient, ku aje që duhet të eksuar është që në klinikën tonë kemi 4 reporte, reporte A, B, C dhe D, ku jenë të shtyrë pacientët të cëtë janë COVID pozitiv, dërsa në reportën e dermatologjisë, cila po është u heqen nga mjek specialist pulmolog tonë, kemi pacientët të cëtë janë COVID negativ, ku realizohet testimi tyre dhe këta pacientë realisht rinë dhe në konfirmimin e rezultatit atë, pas konfirmimin e rezultatit, transferohen në klinikën tonë në reportet COVID pozitiv. Kurimet e kapacitetet, vazhdimisht po flitet se në këtë klinik, në një dhomë të njëjtë, po qëndrojnë pacientet të cilët janë të prekur me COVID, së bashkë me pacientet të tjerë të cilët nuk janë të prekur me COVID. Sa është e vërtetë kjo? Tanë si që tek sova, klinika e pulmologjisë ka dy kate me 4 reporte të cilat është e përcaktuar për pacientet COVID pozitiv. Nërsa në klinikën e dermatologjisë është e emruar si repart për pacientet të cilat kanë ndryshime, kanë pneumonimin, ndryshime të rënda radiologike dhe janë COVID-it negativ, kuptimi që atu bëhet testimi e tyre dhe në momentin e realizimit të tyre, po testit pozitiv, ata transferohen lartë. Pra ka raste kur mund të jetë do një pacient që janë 2 pacient të shtirë, njëri të rezultoj pozitiv dhe pastaj pas rezultimit pozitiv transferohet në klinikën tonë dhe pastaj ndodhë dezinfektimi asoj hapsirë duke pas parasysh që këto janë kapacitete infrastrukturore të unat në klinikën e pulmologjisë. Tani përsa i përket terapisë, më infeksove që momentalisht ekziston para pak ditës ka orë jashtë qëllëti algoritmi, menajimi dhe trajtimi të këtyre pacientve, ku trajtimi këtyre bëhet bas protokollet i cilë është aprovuar nga ekspert të fushës dhe të miratuar nga Ministria Shëndetësisë.
edhe për fund doktor, cili kishme qenë mesazhi për gjithë shtetarët? Tani mesazhi për gjithë qytetarët është ajo lutja që vazhdimisht e bën mirë për kuptimin e rrugës së sasës, mbajtjes së maskave dhe respektimin e gjithë rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Uroj që të kemi një respekt më të madh nga ana e qytetarëve në mënyrë që të mos kemi një fluks të madh, të mos kemi pacientë të cilët na vinin në gjendje shumë të rëndë shëndetësore ku pastaj menaxhimi i tyre është jashtëzakonisht. Faleminderit edhe një herë për kohën dhe për gjitha këto informata. Atëherë Dona, kaç kishim nga kjo lidhje këtu, po e kalojmë linjën në studio. Edira, faleminderit juve dhe faleminderit doktor Shpëtim Thaçit për gjitha informacionet që dha për shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Urojmë që numri vazhdimisht të bie edhe në ditëve në vazhdim, sepse siç e tha edhe doktori nga klinika e pulmologjisë, tashmë ka një rënje të numrit të pacientëve në këtë klinikë e që është lajm i mirë për të gjithë qytetarët e Kosovës. Ne jemi rikthyer përsëri në studio ku kemi të ftuar zotin Fitim Havolli, kryetari i sindikatës së infermierëve, mamive dhe punonjësve të tjerë shëndetësor. Zoti Havolli, vazhdimisht jeni ankuar për kushtet edhe për pagat, të cilat nuk kanë qenë as të kënaqshme, sidomos për juve sepse keni pasur edhe një protestë simbolike para disa ditëve, të themi ashtu parafërsisht para dy javë. A ka diçka konkrete sepse keni kërkuar që ndrimi kujdestarisë nga 18 euro sa është momentalisht të ngritet për 36 euro? Që nga pas lufta e këndej, komuniteti infermieror për në përgjësi shëndësia, si që dim të gjithë, nuk është trajtuar si duhet nga vullneti politik i gjitha qeverive që kanë qenë, ose që kanë marë përgjësin nga qytetarët për të udhëhequr këtë shëndësi sa më mirë dhe për të realizuar ato kërkesat të cilat në vazhdimësi kanë qenë edhe nga sindikatat, po edhe nga organizatat tjera profesionistë shëndësor, si në qendrën klinike universitare, por edhe në gjithë vendin. Sa i përket pyetjes se protesta ka qenë modeste, është e vërtetë që ka qenë modeste, mirë po ka pasur edhe një mision të caktuar duke i bërë thirrje, por jo duke i kërkuar me çdo kusht ose duke i protestu në mënyrë të dhënshme, por duke i bërë thirrje seriozisht, sepse kërkesa jonë ka qenë shumë e studiuar mirë nga organet e dhe kryesia e sindikatës së infermierëve, e cila e kanë kalkuluar saktësisht që ajo shumë e kërkuar nga 18 në 36 është jo ngarkesë e madhe për buxhetin e Kosovës, kurse në anën tjetër për infermierë të cilët nga 12 orë, 19 orë kujdestari i kanë pranë pacientit, tu i marë prasysh në dërhyrit dhe punët e tyre profesionale që janë te për të ngushta me këta pacient, kemi kërku që spaku t'i motivojmë ata dhe që në vardimsin e punës të e marë parasysh që për 13 marë si t'jemi në këtë gjendje duke përbalë me COVID-19, të kenë sa ma shumë kujdes dhe të kanë një energji ose një sene energji ma shumë matë madhe, në mënyrë që ata të ruhen edhe ma shumë edhe më zvindëri të kontakti me COVID-19, si shpëndodhë dhe në këtë kohën e fundit kemi jashtë zakonisht të infektuar. Pra, ka lëvizje saj përket pagesës dhe kërkesës së sindikatës? Ka lëvizje nga ana e qeverisë që do të ketë ngritje? Më lejoni të shpjegoj se kërkesa tona të drejtuara fillimisht kanë qenë SSKUK, dhe ata në kanë përkra në kërkesa të organizimi, mirë po bazën i gjore, si që e kemi të thënë nga menagjmenti, që e nëshkë një konvizitare, që nuk kemi bazë i gjore për të shty këtu kërkesa dhe bugjetore. Pastaj tutje ne kemi kalu dhe në Ministri Shëndësis, dhe që edhe Ministri Shëndësis, por edhe drejtori Shësiko Kustani, dr. Valbon Krasnici, e kanë vullnetin që këtu kërkesa vërtet të shtyën për para, mirë po të dy digaksterët nuk kanë pas atë mundësi bugjetore dhe ligjore për të shtyrë për para. Ne kemi arritë dheri tek kryeministri ose të qeveria Republikës Kosovës, ku ne kemi drejtuar dhe ati tani ai më është i njoftuar dhe me kërkesën tonë edhe fizike dhe elektronike dhe fatkesisht ajo smund nga COVID-19 është i prekur, tash i dëshirojmë punë të mbarë, këthem në dëtyrë, sepse është këthyrë, edhe është mirë që është këthy kryeministri dhe besoj që shumë shpejta i tashmë do të ketë parasy, sepse ashtu na u ka këthy me përgjigje elektronike që unë do t'i jem mbështetës i kërkesa e t'juve plëtsisht, të e marë parasysh rëndësin, dobin dhe rolin e këti komunitetit që e ka
në Kosovë, sidomos në këtë kohë. A keni bënë një kalkulim sa i kushton buxhetit të Kosovës në rast se vjen deri te kjo rritje nga 18 në 36 euro? Realisht për një vit na që kemi kalkuluar më herët, sepse kërkesat ka qenë edhe shumë më herët, ka qenë dikun për një vit 2.7 milion për këtë qendër, për SHSKUK-ën si shërbim, domethënë edhe për CHKUK-ën, por edhe për ato spitale regjionale të cilat punojnë me kujdestari, ndërsa nëse marrim për një vit për 6 muaj tash se të marr parasysh që rishikimi i buxhetit bëhet në janar, i bën dikon 1.34 milion, i cili është një shumë jashtëzakonisht e vogël ose më thon më thjesht dhe më bukfalisht 2-3 kilometra asfalt të hiqen dhe të ruhet ose të stimulohet ose të motivohet një komunitet tepër i rëndësishëm dhe i dobishëm për pacientin, i cili nuk pe kursen as veten dhe as familjen për të shërbyer dhe për të mos i ikur përgjësive që vërtet janë shqetësuese, sikur në gjithë botën, por edhe tek ne po ndodhë që edhe disa nuk po mujnë me i mbetu kësaj betaje. Po, zoti Avolli, ka pasur edhe staf të mesëm, infermier, e motra medicinale, të cilat kanë qenë të prekur, po janë edhe momentalisht janë të prekur me COVID-19. Sa, a e dini sa është numri tyre dhe a keni staf të mjaftueshëm pavarësisht disa që janë të infektuar, a keni staf të mjaftueshëm që ta kryeni punën, ashtu dhe pacientët të marrin shërbimin e merituar në aspektin e stafit të mesëm? Po nisëm nga kja e fundit, të ju falenderu edhe vullnetit të drejtorit të qendrës klinike universitare dhe komisionit anti-Covid në Kosovë tash ndërtuar nga qeveria ose nga qeveria Hoti në Republikën e Kosovës, në tash jemi si sindikatë dhe pjesë e këti komisione mrenas SHSKUK-ës, ku ne besoj me njerëzit sindikatë, cilë do të kontribuojnë në këtë punë dhe kanë strategji se si të menagjojnë, se si të gjindenim në raport me menagjimin e resurseve humane, në kuptimin profesional, që të mos mbesi mangu të marë prasysh gjithmonë infektimin e malë që ka ndonë në kohë në fundin. Më i më donë shifër të sakt që në qendrë klinike universitare, për këtë muaj korrikut janë dikon 200 të infektuar me COVID, infermier me COVID-19 dhe 200 të tjerë të cilët kanë kujdesaruar me ta dhe kanë pas format kontaktit të ngushtë me ata kolegë, janë faktikisht 400 profesionist infermier janë tashmë në jashtë punës, e mirë po... A janë zavendësuar këta 400? Sigurisht që janë zavendësuar, të ju falenderoj dhe Ministrisë Shëndetësisë, e cila ka sjell ndihmën me atë numërin e fundit që ka pranuar prej 200 vetave dhe infermere mjek dhe të tjerë, por edhe me riorganizimin e mbrenshëm që ka bërë drejtori i departamentit të qendrës klinike universitare, që ne falenderoj për angazhimin e tij që ka pasur në vazhdimsi 15 mars deri më tani, duke i bartë kolegët, normalisht ju falenderoj edhe gjithë ata të cilët kanë shpreh dëshirën dhe vullnetin për na dhënë ndihmë, sidomos ne në klinikën infektive të cilët kemi qenë nga fillimi, e tash edhe klinika tjera siç është pulmologjia, dermatologjia dhe neurologjia, dhe që pritet në të ardhmen nëse në varësisht për rasteve që të kërkojnë shërbime spitalore, jo si numër, por si raste që kërkojnë shërbim për shkak gjendjes përkeqësuar të tyre nga COVID-19, të rriten kapacitetet, dhe ky komision i cili tash është i ndërtuar në veç SHSKUK-s, besoj që do të kenë edhe do të gjenë shumë shpejt strategji dhe kapacitete edhe fizike, por edhe resurse humane mbrenda SHSKUK-s për të menaxhuar sa më mirë me COVID-19. Ka pasur edhe vdekje nga radhët e infermierve, si ka ndikuar kjo dhe si po ndikon kjo në gjithë procesin e punës? Me lejoni që fillimisht ju shpreh ngushëllime gjithë familjarëve të tyre dhe gjithë kolegëve të cilët humbën mbetejen, qoftë infermier, mjek, laborant, teknik, stomatolog e të tjerë që nuk mujtën të përballen me këtë smundje dhe fatkesisht ata kanë humbë mbetejen me virusin, por ne tash realisht e kemi sigurisht ka shqetësim kur shohim që po vjen edhe deri tek vdekja, duke u përballë duke mos i ikur asnjëherë përgjegjësive që e kanë. Mirë po, me thonë të drejtën, ne kemi mision dhe profesion dhe nuk do të dorëzohemi pavarësisht këtyre rezultateve që nga njëherë edhe me fatalitet mund të përfundojmë. Mirë po, ne nuk do të dorëzohemi asnjëherë, por do t'i dalim gjithmonë mballë qytetarëve tonë, familjeve tona dhe gjithë atyre që kërkojnë shërbime, sidomos në kohën e në këtë kohë të pandemisë. Një status i juaj sot në Facebook është bërë lajm në media. Keni shkruar se po shihet një dritë në fund të tunelit.
Çka keni dashur me thonë me këto? Keni dashur të thane që po vjen fundi i pandemisë, apo qëfar në nënkupton kjo drita në fund të tunelit? Realisht ajo është një motiv për mu personalisht, shtesë që asë njëherë, pambarësisht sfidave dhe këto raste që i ndëgjojmë dhe që vdesin, duke i shërbyrë të tjereve të prekur me COVID-19, të kemi një shpresë dhe një motiv të madhë, të mos i llogaritur ka njëherë asë këto kërkesa, të thash edhe njëherë që nuk kemi bo kërkesa për të pasuruar ose për të rritur bugjetin tonë, për spaku të motivojmë dhe të shumë që vërtet shteti ka, e ka këthy kroke njëherë e përgjithmonë, sidomos në këtë ko të cilën në përgjithësi personeli shëndetësor për japë kontributin e vetë duke mos u dërzuar asë njëherë, po komuniteti infermeror, me qenë se i jam edhe përfaqësues i tyre sindikal, sonë të këto, thëmë edhe njerë që është tepër i ngushtë me pacientin tunis nga aplikimi terapisë, ndërhyrjet profesionale dhe komunikimin social në aspektin psikik, të e marë prasysh që ata janë jashtëzakonisht të ngarkuar, se çfar do ndodh në rrëth smundjes, rrëth shëndetit tyre, këto e marë prasysh që po ndëgjojmë për çdo ditë që po humbin betejën fatkesisht me koronavirusin. Do me thonë, infermjerët përveç punës profesionale që janë të obliguar të kryjnë, po ju japin edhe motiv për jetë pacientve të cilët janë të prekur nga COVID-19. Realisht, protokolli smundjes dhe terapia që është e planifikuar nga mjeku, gjithë terapin e bën në ndërhyrën dhe planifikon infermjerit tek pacienti, mirë po, mëj me thonë lirishë, mësë me thonë 60%, hajde po thonë 50% është komunikimi social që ndodhë me pacientit të morë prasysh stresin e ngarkuar që e kanë ata dhe të tepruar të pasuru gjithmonë me informata, shpesherë ndodhe jo të sakta, të e marë prasyshe në këtë kota që kemë teknologjinë njështë zakonisht të avancuar dhe ata informuar në gjithë botën se shka pëndodhe me raste saj përket COVID-19. Zotja Avoli, për fund cila kishte me qenë porosia juaj edhe për kolegët infermjerë, por edhe për gjithë qytetarë të Kosovës. Jam i bindur që përfaqësimi i komunitetit infermjeror do të shkojë deri në vend aty ku vërtet e ka medalën, ashtu siç na quajti populli Heronjë, ne do të pranojmë atë epitet nga se vërtet janë komuniteti infermjeror mjek dhe të tjerët janë heronjët, sidomos në këtë kohë, mirë po ne në vazhdimsi tashë tutje do t'i përfaqësojmë dhe t'i kërkojmë duke i argumentuar gjitha shqetësimet tona, arsye tona me argumente, por jam shumë i bindur tash në këtë kohë të Covidit, kjo nuk po një as profesion, as pozit, as nuk një as një përgjësi tjetër, por e është i prejkë të gjithë, dhe në këtë kohë kemi pas edhe të nivellit politik të shtrirë, dhe kam po vërtet që puna jonë është kolosale, është shumë e madhe, shumë e rëndësishme, dhe këtë komunitet në vazhdimësi është duke ikur nga vendi për shkak mos trajtimit si duhet edhe në aspektin ekonomikë e socialë. Ne duhet pa tjetërsisht të bëjmë gjithë shka si shoqëri, jo duke e tepruar me kërkesa, po duke i realizuar ato kërkesa që vërtet janë edhe të përbalushme për këtë shoqëri, vetëm duhet me pas vullnetin, bashkëpunimin, komunikimin dhe dialogun social të mirëfill, të sinqert dhe të ndimojnë njërë tjetër të dalim ball hapër, por edhe faqe bardh nga kjo smundje që vërtet e ka të rëndit këtë botën, por ne nëse ose seriosisht e morëm këtë punë, punojmë, bashkëpunojmë, gjithë do t'ja dalim edhe i bëj apel nga emisioni ju që dhe qytetarë të Republikës Kosovës mund të adhën kontributin e vetë duke u sillë konform respektimit të rekomandimit që na jep Instituti Kombëtar Shëndetit Publik dhe Ministria Shëndetësisë, mbajtja e maskave, higjiena personale dhe distanca sociale. Zotja Avoli, falënderit, shpresoj që kërkesat e juaja të realizohen nga institucionet qeveritare në vend. Faleminderit shumë për mundësinë. Ishte kjo e tëra për emisionin e sotëm Info Pandemia, pas pak vjen edicioni lajmeve i orës 23, ju vazhdoni të shoqëroheni me RTK, bashkë do takohemi nesër mbrëma, deri atëherë miru pafshim.